Është skena një aksidenti që ndodhej rreth orës 9:20 të sejtës në rrugën kryesore të qytetit të Shkodrës, drejtimi për në Baçallek, segmenti përballë urës së vjetër të Bunës. Një biçikletë e dëmtuar ndodhet në mes të rrugës dhe pranë saj edhe një llaxhaku, ndërkohë që inspektorët e policisë rrugore përpiqen të orientojnë qarkullimin e automjeteve për të mos e dëmtuar provat materiale. Sipas njoftimit të drejtorisë së policisë Shkodër, të dhënë përmes komunikatës ditore, 79 vjeçari në Kraja ishte duke ecur me biçikletë dhe është përplasur nga automjeti që po lëvizte në drejtim të Baçallekut. Si pasojë e përplasjes, i moshuari është plagosur ndaj u dërguar me shpejtësi në Spitalin Rajonal të Shkodrës. Policia bëri me dije se për këtë rast ka shoqëruar shtetasin me inicialet BM, i cili po drejtonte automjetin e përfshirë në aksident dhe dyshohet se ka humbur kontrollin e mjetit, duke u përplasur kështu me të moshuarin. Grupi hetimor po punon për të hetuar rrethanat e aksidentit dhe do të përgatisë një raport të detajuar për procesin e mëtejshëm hetimor. Ndërkohë, drejtuesit e policisë rrugore Shkodër përsëritën në apelin për drejtuesit e automjeteve dhe të gjitha mjeteve të tjera që të tregohen të kujdesshëm dhe të respektojnë rregullat e qarkullimit rrugor, pasi vetëm kështu mund të parandalohen aksidentet, të cilat në shumë raste shkaktojnë edhe viktima.